Ila. Tho Shejhu Islamu Teimije në Mejmu'ul Fetawa, volumi 7, duke folur për imanin dhe emrat dhe cilësitë e Allahut te bareke ve teala, thot: Kush i njeh emrat dhe cilësitë e Allahut dhe beson në to, imani i tij është më i plotë se ai i cili nuk i njeh këto emra. Po një njeri i cili njeh emrat dhe cilësitë e Allahut, nuk është si një iman i cili se njeh Allahun, nuk i din. Pastaj thot Shejhu Islamu Teimije: Ose i njeh disa prej tyre. Pra ka një kush, i dit disa, e disa si dit. Thot gjithmonë që njeriu e shton njohurin për emra dhe cilësit e Allahut dhe faktet e ti, imani ti është më i plot se sa aj i cili si ka dit. Apo gjendja e ti para se mi dit. Pra vëzër, një njeri e njef një emër ma shumë se Allahu, ma shumë se sa një njeri tjetër për Allahun, kjo më i plot një man. E kupto, qash është më rëndësishme. Pra kiti imani, ku a ndërtum? Në emra dhe cilësit Allahu të bareke wa ta'ala. Thot Ibn Qayyim El Jauziyja në Bada'i'u El Fawaid, thot ilmi për Allah dhe cilësit e ti është bazë e çdo ilmi. Këto dy citatet fundit se do t'i përmendim me lejnë Allahu të bareke wa ta'ala, një është Ibn Qayyimit dhe një është Shejhu Islamu Teimijes, argumentojnë për rëndësinë e madhe që ka kjo tem. Thot Ibn Qayyim El Jauziyja, çdo ilm, çdo shkencë, çdo dije, bazë ka me njoftë Allah. Po se njoftë Allah, s'munësh me ditë ata. Thot, fa inna al-ma'lumat tasiwa imma an takuna khalqan lahu ta'ala aw amra. Sepse çdo dije është dy lloj. Ose është krijim, ose është shariat. Pra vëllazër, na çdo mbot që ne të jetu, në sa gjëra dohen se na. O krijim, materje, anë këtë shkenë start, mirë me materje, me studimin e materjes, që liza, protone, neutrone, këtë diqka, e ka nda me terme caktume, për me ditë se kjo ka qasë shumë përbërjet madhe, që liza, ekstumeral, për qëfar me ka dhu, se materja, o shumë rëndësishme, e materja në kur anë qishë quët, khalq, krijim, a e ka kriju, ujin, pikën e ujë, kështë ka kriju? Allahu te bareke ve teala. Thot Ibn Qayyim, ilmi ose për krijimin ose për urdhrin. Ata thot, burimi i krijimit dhe i urdhrit është nga emra dhe cilësitë Allahu te bareke ve teala. Profesor, çiket uji, mua, ty, njerëzit, kafshët, shpendët, ujrat, tokat, bimët, diellin, hanën. Janë krijesa apo? Janë krijesa. Këto krijesa, kur ti studion, a dush më këthit e një pike fundit për me e gjithë filën? O dush me morë pim filën dhe rinë fond që me mujtë me studiu, se ti nëse ti ipat një fotografi e coptume, se në studion të ata. Kur ti e për të pluthon, e tash mujna me këshirë dikun. Tani, pika e fundit, ku është e krijimit? Te emra dhe cilësitë Allah. Pra, cili vullnet e nxjerri këtë ujë në egzistencë? Vullnet e Zotit. E tani, a ki mund qitë me studiu këta duke përjashtu Allahon? Me thonë, po, une e studioj ujin, nuk më intereson kush e ka krijuar. Hajde, studioj. Andaj ti e shë shkenca, në stop. E nxirë një konkluz, një tez, pastaj e elaboron, ekstumeral, në vëzhdimësi është në cikletin e, qëfar, vërtetimit, refuzimit, prova, pse? Se jo mungon bazamenti fillestar. Sa i qëri dhe, qështë e ka kombinu, kush e ka kombinu kështu? Aje, shasi ka një kombinim të hatashëm, me zemrës dhe mëlqijës dhe eshtrave dhe dorës dhe nerave, se si këto funksionoj. Mirë po aje, e përjashton burimin. A, cila burimin? Allahu te bareke ve teala. A ka mundësi ki me artë të një ilmë? Ska mundësi. Andet dhe Shejhul Islam Ibn Qayyim El Jauziyja, se çdo gjë është lidhur me emra dhe cilësitë e Allahut te bareke ve teala.